Dreblimi e shpejtësia janë shkatësit e ti. Këto veçori kishte mundësi të ja të regoj për përfaqësuesit të Kosovës për grup moshat u 17. Azem Fazliu është djaloshi i cili luan në Gjermani dhe së fundmi është thirrur nga Kosova. Po, lojtarët kejtë mirë, ishë në konë më vetë me folë pak, edhe të njërët ishë në konë shumë të mirë. Po, emocionet shumë të mira, se kur hinë aty në fushë, jë shumë i gëzuam për me drejtë të Kosovë, ta që pak emocionën fillim pak ma shumë drogë, ka më tane, tane kur qliro është tane shumë mirë. Veten e gjenë futbolistin e Kosovës e që është edhe i preferuari i ti. Unë e lujë në qmajtë, sulmës në qmajtë, mund në edhe leqë me lujtë si pozicionin, në Kosovë kam ma të preferuar Zhegrovën. Synimi i Azemit është që të bëj krenar familjen me arritjet. Me këshu familje shë pu tjep ty edhe mi akthy, o shumë mirë se kur pu qon babi 20 orë pi Gjermanijës këtu për 2 ditë vetë një javë, është zorë, amo edhe pu ta bon edhe mi akthy që ketë është super të në kejtë familjes, kejtë që ndimojnë, kejtë që të nkurajojnë. Ndërsa kishtë edhe fjalë inkurajuese për të rindë. Po, duhet me besu në vetë, kur duhet më bu futbaliste, me dalë, më trenirat, jo veç mi bu veç do treninga, ma shumë pak me bu, ma shumë që qërë, që të mu dalu pak, e po. Azemi ka 16 vjetë dhe luan për grup moshën u 17, duke vequar edhe më shumë talentin e ti, dërsa në Gjermani është pjesë e ekipit të dame në Landesligë.